Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian u bën thirrje institucioneve dhe partive politike në Kosovë që të respektojnë dhe zbatojnë vendimin e gjykatës kushtetuese që i hap rrugë formimit të qeverisë së re të vendit. Ambasada amerikane në Prishtinë nëpërmjet një komunikate kërkoi nga të gjithë udhëhecit të punojnë së bashku për një tranzicion të rregullt në interes të paqes, qëndrueshmërisë dhe përparimit për të gjithë qytetarët e Kosovës. Thirrje për respektim bërë edhe ambasadori Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi. Në një komunikatë zyrës së Zotit Grenell, thuhet se për të siguruar paqen dhe qëndrueshmërinë dhe për të mbështetur integritetin e sistemit të drejtësisë së Kosovës, të gjithë duhet të respektojnë vendimin e gjykatës, duke shtuar se po pret me padurim të vazhdoj punën me njerëzit e Kosovës dhe qeverinë e tyre për të sjellë, siç tha, përparim, zhvillim dhe vende pune në rajon. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Ana Pisonero në një përgjigje për zërin e Amerikës tha se të gjithë në Kosovë duhet të respektojnë vendimin e gjykatës dhe të ndërmarin hapat e nevojshëm për ta zbatuar atë, duke shtuar se gjithë kjo ka të bëjë me zbatimin e parimeve thelpsore të sundimit të ligjit. Ndërkaq raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, përmes një postimi në rrjetin social Twitter, tha se sundimi i ligjit nuk kupton respektim të vendimit të gjykatës kushtetuese dhe nuk ka tjetër alternativë. Ajo tha se vetëm zgjedhjet mund të ndryshojnë përbërjen e parlamentit, duke shtuar se tani është në përgjegjësinë e mandatarit për kryeministër Abdullah Hotit nga Lidhja Demokratike që të përpiqet të asiguroj shumicën në parlament dhe të formoj qeveri të qëndrueshme. Thirrjeve për respektimin e vendimit u janë bashkuar edhe organizatat jo qeveritare në vend. Analisti Florenc Pahia nga Instituti Demokratik i Kosovës tha se vendimi i gjykatës dëshmoi se parlamenti është institucioni më i lartë prej nga buron qeveria, presidenti, por edhe ligjet e vendit. Duke komentuar paralajmërimet televizjave dhe ndosje mund të kërkoj opinionin e Komisionit të Venecias, zoti Spahia tha se një hap i till vështirë se mund të prodhojë ndonjë ndryshim. Është një hap i cili nuk të premton asgjë. Pra, Kosova nuk është antare në asni mekanizm ndërkombëtar që kishë mujtë me u sfidu kjo vendim. Gjithsesi, mbetet shkala e fundit e gjyqësis, mbetet kjo, dhe rrjedhimisht vendimi i këtë rast akgjykimi i gjykatës kushtetuese është akgjykim përfundimtar dhe i pa cënushëm nga ndonjë vendim tjetër. Për ky, ose kjo akgjykim më sakt mund të ndryshohet ndoshta vetëm nëse palët pajtojnë që të ndryshojnë kushtetutën, ose të ndryshojnë nenet e kushtetutës në këtë pjesë në lidhje me zgjedhjen e qeverisë dhe mënyrën e që ka ndodhë pasi të kemi mocion të mosbesimit. Kosova mbeti me qeverinë në detyrë që nga 25 marsi, kur u votua mocioni mosbesimit i paraqitur nga Lidhja Demokratike e Kosovës, për rrëzimin e qeverisë, koalicionit të saj me lëvizjen vetëvendosje, vetëm 50 ditë pas miratimit të saj në Parlamentin e Kosovës. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.